pas tërmet peqit në Tepelen është Adriatic Zotka i aji që sulmon prokurorinë e përgjithshme. Kurje bashkjaku i Poliçanit e konsideron kisharake kërkesën e krye prokurorit Adriatic Lala për heqjen e mandatit të ti. Dhumbi e akuzave që vjen nga do me një skenar të mirëfillt dhe mua më vjen keq, kur prokurori televiziv jo i ligjit, kur ka kërkuar në të gjithë botën të gjej qoftë një akuz minimale kashi personit tim, vjen me një deklarat që kisharake për heqjen e mandatit për 200 lek të vjetra në kohën e diktaturës, kur unë kam qenë minoren, unë nuk e kuptoj këtë prokurori me dy standarde, kur në formularin e dekriminalizimit ne e kemi plotësuar me vullnetin ton të lirë. Zot ka i thotë se akuzat të tilla i dëgjon sa herë afrojnë zgjedhjet. Në çdo fushat elektorale, e njëjta akuzë, e njëjta dhumë shpifjesh dhe gjithçka tjetër. Nuk kam konsumuar kurrë asnjë vepër që preken nga ligji i dekriminalizimit. Gjunahet e mia, mëkatet e mia, aksident rrugor dhe kundërshtim i forcave të policisë rendit. Organi qendror i akuzës kërkoi nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ndërprerjen e mandatit për kryebashkiakët e Poliçanit dhe Tepelenës me argumentin se kanë fshehur dënimet. Ndërkohë KQZ do ta shqyrtojë kërkesën brenda pak ditësh. Sipas prokurorisë, Adriatic Zotka i është dënuar për shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor me 3 vjet burg, kundërshtimin e punonjësve të policisë me 10 muaj burg dhe për fshehje pasurie është dënuar me 1 vit burgim.